Është çmend prej kësaj marrëveshje, se ka dasht mi çu vendin deri në kriza, ai jeton prej, për shembull, du me thonë një gja që njerëz të marrin edhe për hajgare. Ai vike me allti në parlament. Jo se u konë që ajo, tjerët kanë shku me allti në parlament, po ja kish marrë Liburni, bini, ja bike një 6, 7, 65 që në qonë, e kem pas zyret ballë për ballë, aty shkova e thash, Albin, a ki allti? Tha, po, çfarë ki 7, 65? Thash, a ki vra në konë nëjherë? A jo, thash, më ki këqyrë shumë filma. Kur i pa në filma, jam mshon alltia edhe shtretë dhe dur të shkojnë për mrapa. Thash, nuk është ashtu. Ku ti mshojsh ata pluma 765, ai vi që gërsohet. Thash, nuk është, apo në detale që s'është mirë mi thonë publikisht, po ai don me bo katrahura. Na, krejt njerëz që ja dojnë të mirën këtij vendi, duhet mi nalë katrahurën. Ka me na çu të gjakderdhjes. Mane mend që po thot Florini. Nuk ka me shku në mënyrë të qetë. Nuk shkon. Pse me shku? Sa jeton, jeton prej qëtyne krizave. Ai ka ardhur përmes krizave, shkon përmes krizave.